pastaj. Tani, kemi një fenomen, doktor, që na ka habitur shumë gjatë vitit fundit. E para i do të bëjon në pyetje. Një politikan që papritur është zhuar në mëngjes dhe ka gjetur veten kryetar partie. Mos përmendim emrat, ti doktor, ti je doktor, ke puntetuar të gjitha. Ne këtu në studio mund diskutojmë pas për ç'kemi 1, 2, 3, mund të jenë më shumë se kaq. Po kryetar pa u zgjedhur nga askush. Mirë, po tani ka filluar të besoj që është vërtet kryetar. Dhe nuk largohet. Nuk flasim për individin si thash, po për fenomenin. Çfarë ndodh njerëzve që nuk kanë pasur kur në jetë protagonizëm të pushtetit dhe papritur përballen me një vëmendje kaq të madhe. Kamera që ndjekin gjithë ndaj e tjerë e tjerë. Jemi përpjekur ta shpjegojmë analizën, po jo. Duam mos me një foto mendoj un doktor. Ta shoj. Jo, nuk do t'i japim. Doktorit ne nxjerrim për vete. Një foto të personazhit se ndoshta. Po jo, sepse doktori nuk do të. Un kam un doktorit vazhdimisht kur ka të bëj me ka kur do të marrin foto. Shumë për rastet tjera, dita, por me doktorin unë duhet t'jem korekt, ti them fenomenin, njërën, pyotjen, dhe pasaj ne do bëjmë edhe lidhjen këtu bashkë. Po, doktor? Unë po, po pretendoj që jam naiv dhe nuk e kuptoj e temi pyotjen tuaj në terma personal, dhe sigur të fokusohem tek fenomeni. Nuk e di nëse ky është një fenomen në vetë vete, po sigurisht që njerëzit kanë gjithmonë një herë të parë për të përballur me situatat nga më të ndryshmet, ndërta është edhe pushteti. Dhe ne pushtetin e kemi dhe themi të pranishëm gjatë gjithë jetës tonë në nivele nga më të ndryshmet. Në fakt, do doja të thoja diçka që ne lindim me një nevojë për pushtet. Domethënë, është një ndjesi instiktive dhe që është një lloj mekanizmi mbrojtës dhe që na ndihmon për të mbijetuar në të gjitha kuptimet e fjalës. Madje edhe në botën shtazore ekziston ky instinkt për pushtet brenda një komuniteti të caktuar. Dhe si till është një pjesë edhe e qenies njerëzore, por në qenies njerëzore si shumë gjëra të tjera, për shkak të konvencioneve sociale, kulturore, politike etj etj, sigurisht që kjo nevoja jone për pushtet disa persona shëndrohet edhe në domosdoshmëri dhe këtu kthehet në problem pastaj. Menaxhohet në mënyra të ndryshme nga individ të ndryshëm. Dhe në mendimin tim, mënyra se si njerëzit e menaxhojnë këtë nevojë për pushtet ndërhyn shumë mënyra se si është ushtruar pushteti tek ta dhe mënyra se si njerëzit e kanë ushtruar pushtetin tek të tjerët gjatë gjithë jetës së tyre. Më duhet marrë një shembull. Sigurisht që në çdo grup, sa do të vogël, duke nisur që nga qeliza bazë një shoqërie përveç individit, që është familja, le të themi, ka dinamika ku ushtrohet pushteti. Ka anëtar të familjes, të cilët kanë më shumë pushtet se të tjerët, dhe mënyra se si ky pushtet brenda kësaj njësisë bazë, brenda kësaj kutie ku ne fillojmë e mësojmë gjërat e para për të dalë pasaj jashtë kutisë, mënyra se si ushtrohet ky pushtet ndikon shumë pastaj në mënyrën se si individët fillojnë të ushtrojnë pushtetin më vonë në jetë. Dhe sigurisht që në nivele të ndryshme, proporcionalisht me gjërat që kanë në dorë, se cili për nesh ka pushtet. Fillon zakonisht një pushtet që ushtrohet tek personat cilët ne i perceptojmë që kanë nevojë për ne, ose që i perceptojmë më vulnerabël dhe më të dobët, dhe në rritje e sipër, në marrë pozicionesh të caktuara sociale, profesionale, politike,
etjer, etjer, ky pushtet proporcionalisht rritet dhe sigurisht ndikohet pikërisht nga mënyra se si është ushtruar pushtetit tek ne si qenie në fillim të ekzistencës sonë, domethënë. Kjo ama nuk përcakton domosdoshmërisht në mënyrë shumë të qartë çfarë bën njeriu me pushtetin kur e ka në dorë. Sepse njeriu ka mundësi që të punojë me këtë mënyrë se si ushtruash pushteti tek ta. Ka mundësi të punojë gjatë jetës dhe të kuptojë çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur, çfarë efektesh ka sjell pushteti i ushtruar mbi ta, çfarë ka ndikuar në mënyrën se si ata perceptojnë veten, marrëdhëniet, jetën, çfarë vlerash i ka sjell. Dhe që kjo pastaj është për mendimin tim ajo mbështjellja fundit e kapacitetit ton pastaj për ta ushtruar pushtetin në një mënyrë të caktuar. Pra, më konkretisht, doktor, befas mua me hypën dëshirat, shfaqem tani në mënyrë të papritur si një njeri me hidhet edhe drita e kamerës sipër të gjitha dhe unë shfaqem befas si një njeri pa ma dhe nas kusht të pushtetet gjitha, si njeri që unë duhet të drejtoj fatet e këti vendi, unë jam lartë në kryet gjitha. Kjo pyetja juaj më kujtoi një serial të Netflixit që unë kam parë, dhe më thë nuk e di nëse të pranishmi të aty apo dhe juve të keni parë, që quhet Designated Survivor, apo i mbijetuar i përcaktuar. I përcaktuar, po. Dhe që merret me historinë, sigurisht është një fiction, e një antarit kabinetit të qeverisë amerikane, i cili ishte i përcaktuar si personi që duhet të mbijetoj një ngjarje katastrofike që mund ndodhi ku të gjithë sipërorët e tij, pra që nga presidenti, zëvendës presidenti, speakeri apo kongresmenët e tjerë mund të humbasin jetën. Edhe në një event caktuar ai mbijeton, pra sepse është i mbijetuar i përcaktuar dhe bëhet presidenti i Amerikës. Bëhet president. Edhe u gjend papritur pra në këtë rol, pa e dashur, pa e kërkuar dhe i pa votuar, por që përcaktohet nga ligji që ai duhet të jetë presidenti në një rast të tillë. Sigurisht është një rast i rrallë dhe i pamundur dhe ndoshta është i mundur vetëm në serialet e Netflixit, por gjithsesi. Po edhe në Shqipëri ndoshta doktor bëri presidenti presidentët që vinë nga Austria, vetëm nga Austria dhe katastrofike saç. Ë? Nuk ka ndodhur ndonjë gjë kaq katastrofike saç. Nga buron dëshira, në fakt me thënë drejtën, në këto 33 vjetë në Shqipëri, kemi një dëshirë të liderve shqiptarë për të qëndruar gjithmonë pushtet dhe për pushtet absolut. Është një duguri e qartë. Do më thonë, s'ka shqiptarë që të mos e dikte. Po kjo ka të bëjmë atë që unë përmënda... Por që ndodhë në mëndin e njëzve, kur kanë pushtet pa kontrolua dhe me gjitha, a ka mundësi që ata të ndalojnë veten? Apo duhet të ndalojnë dikush tjetër? Kjo ka të bëjmë atë që unë thash për para, kur nevoja për pushtet kthehet në domosdoshmëri. Unë do dohet shtoja që pushteti... Edhe kur është një mision i pamundur, kthehet në domosdoshmëri? Duhet të diskutojmë pasaj për arsyet pse kthehet në domosdoshmëri. Këto mund t'jenë thjesht arsye psikologjike, ose mund t'jenë dhe arsye pasaj që kanë të bëjnë me gjërat që njerëzit kanë bërë gjatë kohës që janë pushtet, dhe që në rase e lënë atë, rrezikojnë të kenë pasojat e këtyre gjërave që kanë bërë. Dhe i kanë. Edhe në Shqipëri, po dhe në gjërë. Ose të marim shembuj nga e kaluara... Sigurisht, sigurisht, edhe me gjërë, pa tjetër. Ndaj mbinë, qofse si... Kjo është dukuri kryesisht e sistemeve diktatoriale, por jo vetëm. Jo po shoqëria ndoshta duhet t'i ndaloj, apo jo? Patjetër. Nëse si ndalon, nëse nuk u ndalua Adolf Hitleri,
Ose tjetri, tjetri, ndodhe e që ndodhe, apo ja? Po, sigurisht. Po, sigurisht. Se ndalonja do të gjanëm se ishte komunizmit. Po, po edhe Adolf Hitleri mund të konsiderohet po ashtu, i pandalushum. Po, gjithsesi, to janë personat cilat shfrytëzojnë konjunkturat caktuara sociale, politike, historike dhe arrin ta marrin pushtetin dhe pastaj sigurisht që punojnë për të mos e lëshuar atë. Do thoje që shoqëria shqiptare është një shoqëri e cila ka një substrat social në adoleshencë, përsa i përket arritjes autonomisë, pra e autonomisë të mënyrës e menduarit, të mënyrës të menaxhuarit të lirisë, të mënyrës se si njeh dhe përcakton prioritetet e veta dhe mund të ketë në raste të caktuara, le të themi, edhe qasje shumë dritshkurtra dhe të mendoj për të nesërmen. Nuk ikin më thotë më shkruan një kolegu im, sepse ndoshta kanë frikë se më shkojnë në burg. Po pikërisht, unë thash që një nga ato arsyet mund të jetë frika e pasojave që mund të kenë mbas humbjes së pushtetit. Dhe arsye tjetër ishte ajo domosdoshmëria psikologjike, por ama kur edhe në rast se është një domosdoshmëri thelbësisht psikologjike, këto individ për ta mbajtur pushtetin arrin edhe të bëjnë gjëra të cilat dëmtojnë vendin e tyre, dëmtojnë varësit e tyre, dëmtojnë familjet e tyre, dëmtojnë të ardhmen e një vendi në përgjithësi. Megjithatë, unë do doja dhe më thënë që këtë temë, pavarësi se ju e keni orientuar politikisht, dhe më thënë, ta kisha diskutuar në përgjithësi, pra përsa i përket marrëdhënies që ka njeriu me pushtetin. Këtu ne do themi dhe, doktor, kur ju të mungoni, ne do themi dhe emra këtu. Se po, po, ju me këtë punë merrem, e kupton. Po, është qartë, ju thatë në fillim që unë po bëj naivin, thatë dhe nuk po e kuptoj se çfarë për kë ju e keni. Sigurisht, po tani udhëheqës të tillë, doktor, si e shojnë qytësi, shojnë qytetarët, ta tipi udhëheqësat që kemi ne, se për shumë udhëheqësat e ne janë kështu. Në fillim ata vinë edhe të gjithë, dhe pasi mendojnë që i rregulluan gjithë jetën e popullit shqiptar, mbaruan së brukë, delin dhe rregullojnë dhe punët e botës. Dalin në për botë, flasin për botën, flasin për Amerikën, flasin për të gjithë botën, do me thënë, dhe ata gradualisht, po t'ilë, po të do mbeten dhe në fund tjetës, se këto do vdesin në këto ofiqe, besoj, në Shqipëri, këta mbeten dhe i në fund tjetës, do gjykojnë botën pastaj, botën gjykojnë tani. Po, kur janë në maj fare tani, si shikojnë qytetarët, ne këtu, po, si na shojnë këta digje? Po, unë do thaj që, sigurisht, pushteti është një ndjesi e rrezikshme, për shëndetin mendor të personit, por kryesisht për shëndetin moral dhe shpirtëror të individit. Moral ata nuk pyesin, doktor, po për këtë mendorin të pëtojnë edhe më te i thua? Po pyesin ne, ne po diskutojmë pikërisht për këtë gjëtë. Sigurisht që në qofse do i zhveshim nga vlerat morale këto individ, është shumë e thjesht diskutimi pastaj. Unë mendoj që jo domosdoshmërisht të gjithë njerëzit që i futen politikës, marrin pushtet, kanë një qasje të qartë se ku duhet të shkojnë, më thënë, dhe ndonjëherë ndoshta dhe mund të kenë edhe një këndvështrim idealist për gjërat që duhen të bëjnë, por pushteti ka një efekt goxhatë rrezikshëm për individët që marrin, dhe sa më shumë pushtet kanë, aq më shumë i rrezikshëm. Janë të rrezikuar thojë. Pra pushteti ka potencialin që një njeri të mirë ta kthejë në një njeri të keq dhe një njeri të keq ta kthejë në një njeri akoma më të keq. Keni ndonjë gjë për doktorin Anton Zoti Semini? Zoti Semini, një gjë për doktorin? Në kuptimin, jo, në një paqartësi. Doja thjesht vetëm ta ndani në dy pjesë.
Prirja njeriut për të sunduar është prirje natyrshme. Po e tha doktori. Dhe po shteti. Dhe e tha me fjalë tjera. Pastaj është gjë tjetër se çfarë ndodh me pastaj është çështë tjetër që ndonjëherë në kryet në pushtet vin persona me konstrukt të caktuar psikologjik ose psiqik dhe çfarë ndodh me ta, kjo është çështë tjetër. Por në përgjithësi, çështja e prirjes së njeriut për pushtet dhe korruptimi nga pushteti është universale. Për shembull, sepse bëre pyetjen si kurojmë këtë gjë. Të gjitha diskutimet po të shikosh kur krijuar shteti amerikan, pra do bëni kushtetutën, se shteti amerikan ka një specifik. Urën disa burra dhe krijuan një rend politik nga e para. Po. Të gjithë tjerët kanë dështuar se vendet janë zhvilluar natyralisht. Po. Dhe përkupimi i tyre kryesor ishte si të mos e merrte pushtetin një individ vetëm, sepse ata ishin ndërgjegjshëm, që dy ishin rreziqet e mirëqenies së qytetarëve. Individi me shumë pushtet dhe turma me shumë pushtet. Po. Dhe ndërtuan një sistem balancimi, kontrolli pushtetesh, i dhanë pushtet ekzekutiv, presidentit por ama e kontrolluan me gjykatë lartë, me kongresin nuk varet etj etj. Pra është një problem themelor i politikës se si ta kufizojnë pushtetin. Jo. Dhe po flasin pushtetin e njerëzve normal. Jo, këtu do flasin, nëse flasin për persona të cilët jo objekti i pastaj nëse doktorit i psikiatrit. Pastaj kur flasin për persona të cilët ne kanë fjalën se ne kemi probleme. Andaj them që ta ndajmë se është problem më i madh se sa thjesht. Unë mendoj, unë e kam thirrur psikiatrin për një dakor të problem që unë mendoj shore, mos e kam gabim unë, ne jemi populli më pa probleme në botë. Po unë kuptoj që ne jemi një pjesë e rëndësishme njerëzve, sidomos te politika, kanë probleme të rëndësishme. Po pra, atëherë të flasim për megalomanin, delirin se... Jo, dakor, po do flasim më pas me... Okay. Pra, pak a shumë këtu jemi. Po flasim për liderët apo për popullin? Për liderët, se populli ja, që populli shkaj tani që... Populli është i mantër, është i mirë. Jo, po forum për popullin, kemi arratin nga liria të Fromit, dhe flasim se si... Arratin nga liria, po. Se si... Më duhet të ndërlyrim lirin vetë. Po, edhe pak do jemi, po. Qështja është që pushtetin e marrin nga populli dhe pastaj zdin që bëjnë me pushtetin. Abuzimi dhe ja krejnë në kokë popullit, që është problemi... Abuzimi është ka që mafë pastaj, atë që farje popullit pushtetin. Dhe ja futin popullin kokë. Në liderëve është gjë që mund ta bëjë një doktor. Jam doktori. Po do të flasim për sistemin pastaj. Atëre të konkludojmë me doktorin. Jo, më pyetja është, a ka njerëz të cilët janë narcisist apo delirant, kanë më shumë gjasa të vinë në krye apo jo? Kjo është. Po ne popullin jonë e kanë shumë muzimën, po. Shiko doktor, them këtë që tha. Që tha se jam mini, se që tha se jam korrupton, korrupton. Kjo është e qartë, shumë gjëra gjitha, por edhe ne si popull kemi një dallim nga kjo gjë. Unë për shkakun konkretisht e dalloj. Arrita dalloj shumë duke qenë gazetar për gjithë jetën time, duke qenë korridore të rëndësishme të politikës. Vëre që politikanët më të rëndësishëm këtu nuk duken mirë. Për mua, a ka pacient doktori ishte pyetja. Jo, doktori do mund të ketë pacient, por ne nuk i themi dot. Profesional. Jo.